Preparare un nuovo biennio, una nuova sfida per Europa 2016. Jemi gati për të nisur fushatën kualifikuese të Europianit France 2016 me të njëjtin entuziazëm dhe vendosmëri që kishim edhe më parë, ku patëm edhe momente të mrekullueshme. Në këto kualifikuese nuk do të bëjmë shumë eksperimente me grumbullimit të lojtarëve dhe këto fushatë do e përballojmë me jo më shumë se 25 apo 26 futbolistë. Ndaj Portugalis kemi mungesa të mëdha si Meha, Barsha dhe Rama, por është rëndësishme që do qëndrojmë javë të grumbulluar në La Coruña në Spanjë, ku do të përgatisim çdo detaj. Jemi një grup shumë vështirë, por kjo nuk duhet të shërbejë si justifikim. Ne duhet kërkojmë gjitha forcat që të arrijmë objektivin maksimal të kualifikohemi në Europianin e Francës. Ndaj Portugalis do të jetë një ndeshje shumë e vështirë. E para sepse Luzitanët dështuan në botror dhe kanë dëshirë të rikthehen fuqishëm. Kam parë që trajneri tyre ka thirrur lojtarë të rinj dhe të hetur përfitore, pavarësisht se nuk do të jetë Cristiano Ronaldo. Në Portugali do luajmë me vendosmëri dhe do të shfrytëzojmë aftësitë taktike. Ne nuk futemi në fushë për barazim, pasi për mua barazimi është një rezultat minimal dhe nëse luam për barazim, përfundon duke humbur ndeshjen, kështu që ne do shfrytëzojmë çdo mundësi që do na krijohet për të fituar ndeshjen me Portugalinë.